Po tani, a keni nostalgji për Three Dots? Dy prej tyre mbyllin garën e festivalit kënga magjike. Por cilët janë skaneri artistik i tyre? Klajdi Haruni e nisi karrierën në Top Festet me Të gjithë sot po duan. Në këngë hite si Lutem unë sot dhe Mbase, ka bashkëpunuar me Flori Mumajesin. Bashkëpunimi i tij në këngën Skifteria e zemrës aktualisht numëron mbi 70 milion klikime në YouTube. Për herë të parë merr pjesë në Kënga Magjike 2015 dhe rikthehet në 2018-ën me këngën Nuk të dua dot më pak. Flori Mumajesi, këngëtar, kompozitor, aranxhues, tekstshkrues dhe producent, ka përfaqësuar Shqipërinë në Balkan Music Awards me këngën Playback. U shpallë personazhi i vitit 2018. Pas fitoreve të shumë çmimeve në festivalin Kënga Magjike, në 2018-ën merr çmimin e madh me këngën Plas dhe aktualisht është kompozitori i këngës fituese ende në fuqi. Flori Mumajesi dhe Klajdi Haruni. Më në fund bashkë në një duet të Kënga Magjike. Po jo, s'kaj, se më mirë se ju shohë. Si u erdhi furimëzimi për këtë këngë? A ta them unë, a thot Klajdi? Kush të doj? Furimëzimi nga Klajdi. Po. Për më shumë fet Klajdi. Kurse unë jam realisht shumë i lumtur që kjo këngë ka një histori time personale, për tre arsye. Dyta është që vllai im e ka krijuar për mua, dhe treta që do ta këndojmë bashkë të dy me vllain tim. Do doja të shtoja edhe diçka shumë të rëndësishme, me të drejtën. Në çdo edicion të Këngës Magjike kam qenë shumë i emocionuar, shumë i përfshirë shpirtërisht. Po këtë radhë e them me sinqeritetin më të madh që e kam zemrën në pjatë. Kështu që as e shoh veten në garë, i falenderoj gjithë artistët që do votojnë apo s'do votojnë, jam mirënjohës gjithsesi. Po kush guxon të haj zemrën tënde ti? Gjithsesi, sepse nuk mund të garoj dot me shpirtin në pjatë. Kjo është arsye që kemi marr pjesë, domethënë që është një gjë shumë personale. E Klajdit, e imja, e jona përbashkët, është dhe një mesazh që mund të përqenë artistët në këto kohë vështira, për të pasur një kujtim në të dy bashkë, për të qenë njerëz të motivoni dhe mos u dorëzoni. Kjo vlen dhe për mua shumë. Fantastike. Ne kemi edhe pyetjet nga publiku. Le të shojmë pyetjen e parë për Florin. Përshëndetje Kënga Magjike, unë jam Sini dhe kisha një pyetje për Florin. Kënga Magjike është një proces që zgjat 3 muaj. Kush është faza më e bukur për ty? Gjithë procesi, okay, shumë pyetje shumë e bukur. Unë Kënga Magjike e ndjej si copë të mishit. Është një festival ku kam 20 vite që kam marrë pjesë, edhe si krijues, edhe si këngëtar. Është tamam një copë mishi, është një pjesë e historisë muzikës që kam krijuar, kam bërë. Është një nga ato pak, si më thënë, skena që mua më japin emocion, që më rre zemra fort. Kështu që është shumë e lidhur me mua. Nuk ka lidhje as me 3 muaj, as me 3 ditë, as me 3 vjet. Bësh pikut e 20 e ca vjet, 21 vjet. Kështu që këtu jam dakord, 20 e ca vjet, po. Emocion, dashuri është. Lajm. Përpara pyetjes fansit ose të fansës, të bëj një pyetje direkte. Jepi. Ja, gjithmonë ti përcjell një energji super pozitive dhe të mirë. Jemi me zemrën në pjatë. Po mërzitesh ndonjëherë ti? Me të drejtën, nuk më mend ti mërzitur në kohë të fundit. Mërzitem, normal që mërzitem se jeta është kështu. Jeta është kështu. Mërzitem, normal që mërzitem, por gjithmonë mundohem që ti kaloj me pozitivitet dhe të jap pozitivitet. Po jemi bashkë, aq e përcjell. Ja edhe një pyetje pozitive nga një fan se jote, ja ndjekim pak. Përshëndetje Kënga Magjike. Unë jam Ana dhe kisha një pyetje për Klajdin. Klajdi, e para për ty është muzika, familja, dashuria apo puna? Suksese. Oh. sepse kënga titullohet e para. Pyetja është shumë e vështirë, unë nuk mundem dot t'i ndaj. Normalisht familja është shumë e rëndësishme, por gjithashtu edhe muzika, gjitha janë shumë të rëndësishme. Nuk mundem dot t'i ndaj. Është sikur ati autobusit që nuk ecën kështu, po ecën kështu. Mendoj që dashuria ka pjesë për të gjithë, nuk mund të ndahet. E para, e para. Dikujt më shumë, dikujt më pak. E para. Atëherë erdhi momenti final i festivalit. Klajdi Haruni dhe Flor Mumajesi me këngën E para. Faleminderit.